Atëherë, këtu kemi parashikimin e muajit shkurt. Dhe ti të them që, siç edhe ju kam thënë, është një muaj me plot mundësi për pjesën më të madhe prej nesh. Shumë janë ato shenjat të cilat mund të përfitojnë. Ato që do përfitojnë më tepër janë kardinale, do me thënë çfarë kemi gafore, çfarë kemi peshore, çfarë kemi bricjap dhe dash, janë ato cilat duket se ka ndryshimin më të madhë brënda këti muaj. Me gjitha të, datat kryesore janë që sot, data 1, që kishim hënën ere në shenjën e ujorit, edhe pse u shoqërua, le të themi, me ca momente jo dhe aq pozitive, më thëmë të kishim ndonjë përplasje, ndonjë kundërshtim idesh, gjithse si është fillimi po, ato gjëra që nisim sot, apo mënyra se si nisin, ato na shoqërojnë edhe gjatë muaj, po shumë pa ndryshime të motit, dhe këto kemi për t'i pasu dhe nga të 16, të të njëtën linjë, fillon pasat e ndoshta dhe për t'kejsojt pak aty pas datës 16, po gjithse si, duke se gjërat në jetën tonë përmirësohen. Dhe datat kryesore të këtij muaji, në cilat ne duhet me të vërtetë që të përfitojmë, janë pra data 4, janë data 8, janë data 16 që kemi hënën e plot në shenjën e Luanit, edhe pse është një hënë që vendos dhe ajo fund, në ato gjëra që duhet të përfundojnë jetën tonë dhe nuk mund të na mbajnë më peng. Kemi gjithashtu data të tjera të rëndësishme, siç janë kemi për shembull datën 13, ku dhe Merkuri hyn në shenjën e ujorit, dhe ndryshon pra pozicion, tani këtu bëhemi më të qartë, se çfarë, më vizionare, se çfarë duam të arrim në të ardhmen tonë, cilat janë planet që do të ndërthurim, synojmë në bashkëpunime, synojmë në ndihmë, ose kërkojmë ndihmë, ose japim ndihmë personave që kanë nevoj, mundja më shumë për parimtare, lëviz më shpejt, dhe jemi më të aftë pastaj për të punuar në grupë. Pastaj që ka ndodhë, momentet të tjera të rëndësishme i kemi në datën 4 për sëri, ku dhe kthehet në pozicion të drejt vetë Merkuri, do me thënë. Dhe datat të tjera pastaj të rëndësishme janë data 18, ku kalojmë në shenjën e peshkut, dhe aty pastaj kemi Jupiterin, që na intensifikon, ose na jep, na pajis me një farë intuite të madhe, që na ndihmon të mbushim ose të realizojmë gjëra të rëndësishme në jetën tonë, vinë, le të themi, situata apo ndihmë nga nuk e presim, pra na jepen mundësi me të vërtet shumë të mira për të realizuar gjërat në jetën tonë. Atëre, ta përmbledhim tani. Pjesa e parë e muajit është pozitive, në pjesën më të madhe të saj. Data 4 është e rëndësishme shumë, përsa i përket gjërave të rëndësishme që duam të bëjmë jetën tonë, pra vendosim themelet të gjërave të rëndësishme, bashkëpunime, një lidhjere, një udhëtim, pra çfarë do të gjë që kërkonim jetën tonë të realizojë, duket se është e realizueshme brenda saj datës 4. Në datën 8, siç e thash, është përsëri një datë tjetër e rëndësishme ku edhe këtu pra mund të arrijen gjëra të rëndësishme, por megjithatë duhet të kemi kujdes sepse na jepet mundësia për të përjetuar gjëra të reja apo për të pasur surpriza në jetën tonë, por varet se si ne do t'i përfitim, le të themi, këto lloj informacionesh që na jepen, këto lloj mundësish, çfarë do bëjmë pra me to, varet nga ne. Është e rëndësishme gjithashtu data, si thash, 16 është ajo hëna e plot ku na tregon edhe njëherë se të gjitha ato gjëra që nuk shkojnë në jetën tonë duhet të përmbushen, duhet të mbarojnë aty, njëherë e mirë. Ose nëse kemi për të nisur diçka të re, atëre qartësoj mirë ide tona dhe situatat në cilat veprojmë dhe pastaj vazhdojmë. Kemi gjithashtu data të tjera të rëndësishme, siç është për shembull data 23, po gjithçka do të thonë luhet pas datës 18, pra një datë e rëndësishme dhe kjo, ku bëjnë gjërat bukur në jetën tonë dhe fati është në anën tonë, as i bëhet fjalë. Dhe gjatë pjesës më të madhe të muajit pastaj kemi përfitime nga ana ekonomike financiare, veprojmë fort dhe pa frikë. Do shikojmë gjëra të rëndësishme që kanë për të ndodhur rreth nesh dhe përsa i përket domethënë aspektit politik, fushës politike, përsa i përket arsimit dhe kudo që është në këto fusha, normalisht shikon që preket dhe influencohet nga ndryshimet. Gjithsesi do të them që në përgjithësi të tij, fillimi, mezi dhe fundi i këtij muaji kanë për të qenë mjaft pozitiv, por do të flasim në vishmëri